Ja, der kleine Sippi war mir an der Ruga Skindereite. Ich habe mir doch atero an der kleine Hoppa. Check. Mega dal, Plago. Du musst jetzt ja die Polizei, at die Posta. Së dhe këna bo një rrug tjetër, faktik jeshtë i këna ra përshka këtë disa punve La Prishtin Mitrovic, Prishtin Vushtri Mitrovic, Skenderaj edhe Klin. Në më dhoni këna bo janë hyret e Klinis për 1 orë e 52 minuta. Vozitja ka qenë nga dalt, jo shpejt, janë respektu shenjet e komunikacionit. Vozitja mesatare ka qenë ja ta shta shuhim. Katër 4 km në orë.